Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Keni këmë të intura? Ja ilaçi natural për t'i kuruar. Nëse jeni një nga njerëzit të cilët vuajnë nga ehtja e këmbëve, me siguri e dini se kjo gjendje mund t'jetë mjaft e pakëndshme, dhe gjithashtu, mund të pengoj aktivitetet e përditshme. Ëndja e këmbëve mund t'jetë rezultati faktorve të shumët, duke përfshirë shtimin në pesh, qarkullimin e dobët të gjakut, dietën e varfër, ciklin menstrual dhe shtatzanin. Këmbët e intura shpesh mund të shkaktohen nga moti nxehtë, ndryshimet e temperaturës dhe lagështia. Nga ana tjetër, graviteti gjithashtu tërheq lëngjet poshtë, duke çuar në ëndje. Nëse i ndjeni këmbët të fryra, duhet të shtrini dhe t'i mbani ato deri në 30 cm lartësi për të reduktuar ëndjen. Një tjetër zgjidhje për këtë problem është çaji plotësisht natyral i bërë nga majdanozi, i cili do të mënjanoj lëngjet e tepërta nga trupi dhe kështu do të ulë ëndjen. Fillimisht loni 500 ml ujë në një tenxhere. Pastaj, prisni rrënjët e freskët të majdanozit dhe gjethet shumimet dhe do t'i përzjeni. Shtoni 5 luk nga kjo përzjeri në një tenxhere dhe valojni ato për 5 minuta. Më pas, lini çajin më njan të ftohet për rreth 20 minuta. Përdorimi. Pini çajin e majdanozit 3 herë në ditë dhe shpejt, ky problem do të zgjidhet.